Mirëmëngjes që të gjithë që sapo jeni zgjuar dhe ekranin tuaj e keni hapur në Report TV në Reze Dielli. Sot jemi me Shef Avniu, Avni Rejgjën, i cili sot do gatuaj për të gjithë ju. Mirëmëngjes, mirë se erdhe. Mirëmëngjes, mirë se gjeta. Po më kishte marr malli. Edhe më shumë. U bë shumë kohë që s'kemi gatuar bashkë, edhe do kaloj pak nga restoranti se kam edhe afër aty, po çfarë të bëj tani? Çu është kur ke shumë punë. Kur ke shumë punë edhe do të dobësohesh pak se të vish tek ti, vështirë se dobësohesh. Të drejtën. Mirëmëngjes, faleminderit. Mirëmëngjes edhe ju. Kënaqësi shumë e madhe dhe sot me Shef Avniun do gatuajmë jo pak, por tre receta. Tre receta të cilat më besoni mua do ju pëlqejnë shumë. E para njëherë ka mishin e thatë ose pastërman. Kështu që e shpjegojmë pak recetën e parë, çfarë kemi vendosur për të bërë? Do bëjmë një supë, supë me perime, bio edhe me mishtat, supë me bio, me këpurdha, me një përzirje. Të gjitha llojet e. Po shpesh si supë këtë? Po. Ëh, është shpesh, ëh? Po mirë, edhe çanta e kësaj supe kanë përshtypjen unë është mishi pastërmaja. Më thuaj nga ke marr pastërman. Pastërman. Çfarë zonë është? Interpol. Po prandaj të pyeta. Prandaj të pyeta, mish i that. Okej. Ndërkohë ju të dashur miqtë e mi mund të gatuani bashkë me ne, duke përfshirë të gjitha përbërësit që ne kemi në tryezë në këto momente, edhe pa diskutim mishin e thatë. Kam përshtypje pastërmaja tashmë është fiks koha e duhur kur bëhet pastërmaja. Po, fiks. Do të kemi pak për pastërmanë të eksperti pastërmasë. Cila është më e mira? Kur del më e mirë? Në shije. Ka të bëj shumë ai druri që digjet poshtë. Po, normal, druri lisi atë është një ishje për pastërma. Lisi, ha? Lisi. Ah, okay. Keni parasysh të nëse keni ndërmend të bëni pastërma. Fillojmë pa humbur kohë. Themi dhe përbërësit. Çi do të thot? Unë po i përmend pak, më lejo të lutem. Përveç erëzave të njoma që i shohim këtu që është majdanozi pa diskutim, është selinoja, është mishi i that ose pastërmaja. Ja se të ndihmoj më një herë. Me këtë, me sopën, se sot jam këtu, tak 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 direkt, ta thajnë pak edhe, se sa po të pastruar. Pana, do përdojmë dhe panën? Pak, shumë pak. Panën për shije, për ta? Për shije, shumë pak. Kombinimi midis kërpudhave dhe mishit të thatë, që do të thotë mishit të thatë, unë do të quaj mishit të thatë pastërma, po mishit të thatë të quaj nga antë mija, që kështu do të quaj. Proteinat të dyja, shkojnë me njëra tjetërën? Shkojnë. Shkojnë shumë. Edhe selinoja e jepi shije dhe veçan, brokoli, karotat, sresi kuq, kërpurdhat, edhe qepa. Nuk diskutohet. Qepa, futu gjithon. Edhe kungulli e shilë. Edhe kungulli e shilë. Shumë mirë, ku e ke parë këtë për herë parë të recet? A pa i shpikur vetë? Ta kam shpikur vetë. Ashtu, ë? Ne. E, keni parasysh të gjë, është një recet tipike e shpikur nga duart e shefit që kemi në studio sot. Mirë, fillojmë pa humbur kohë me punën. Më thuaj çfarë duhet të ndihmoj? Ajo thika nuk. Mos është e vogël shumë? Është e vogël. Kjo mos është e madhe shumë? Kjo është tamam. Shumë, ha, është tamam ajo? Ha, tamam. Apo kjo? Ha, ja nisam tani me këtë, edhe nuk jem rrej. Vetëm për thika nuk vuajmë në këtë program, për këtë të jeshtë sigur. Kështu pra, po bëjmë një supë me pastërma, një supë fantastike. Shef Avniu i quajnë supë mrizi. E pak mrizi është, mrizosh aty të rrish, po është mrizi dhe të gnaqesh, do të ngrënë këtë supën, është fantastike. Ja se të fatë. Na përgatisim këto perimet të gjitha. Dhe? Këto t'i kalim në ende, për është që... Të të cilë një pjatë, apo s'ka në bëtë? A, se e fusë, se e fusë në pjatë. Në rendit tani ne i kalim sigurisht për arsye shpejtësie, për arsye praktisiteti, po edhe grijen më kollajve, për të drejtën. Edhe si e bëhet më mirë, bëhet një pjesë homogjene. Ne këtë supë nuk do ta kalojmë në kështu në frigorifer? Jo, jo. Pra do ndihen perimet. Jo, do ndihen perimet. Të gjitha perimet të shihen veç e veç. Ti personalisht je për këto suprat që ju ndihen perimet apo je edhe për këto kremozat? Jo, jam edhe për kremozat. Jam edhe për kremozat. Dhe bëj nga këto kremozat shumë. Po cilat të pëlqejnë ty në shijet e tua? Mos e shumtë. Dhe tani do zbulim pak edhe nga shijet e tua, se gatuash e... Unë qef kam i po gjitha perimet në pjatë. Okej, pra ta marrësh vesh, ta kuptosh të qaj e duke konsumuar. Kjo është shumë e rëndësishme. Shumë mirë, tani është ftohtë, është dimër, sot që nga një ftohtit mërë shumë për jashta, që që vishë unë mirë. Dhe kjo është një supë e cila i shkon shumë mirë, një motit të tjilë. Speca të kuqë. Kërpullat, okej, i pastrojnë. I pastrojnë kërpullat. Nëse ke nevoj për ndo një ndim më thua e ti mua, se unë nuk kam problem. Qef pata me të pata me pasu një kërpullat. Ua, është shumë e thjeshtë. Do bje bje një gjë. A bje i mërshan mëllë.
Kërpunat në fakt, ma di do flasim për kërpunat, se kemi dhe një klip, janë shumë interesante. Po janë edhe as delikate. Edhe janë edhe shumë delikate. Dhe duhen pastruar mirë. Dhe në klipin që do ta ndjekim pak më vonë, kemi shpjeguar se sa përqind e kërpullave, se ka shumë kërpulla që ekzistojnë, po sa përqind e tyre konsumohen, sa janë pa konsumueshme, sa janë helmuese, se ka dhe helmuese. Shumë. Të vdesin ca, me thënë të drejtën. Atëherë, edhe një këtë, jam tani, avni, mos për që t'jemi shpejtë si ti. Shpejtë. Të lutem, të më thërë, po mundohem që... Edhe ti Elban duke kalu shumë kuzhinjeri i bërë... Jam bërë edhe që kuzhinjeri, po, bërë, kam bërë edhe unë një këshu... Një recetë djetë që të theme, pëlqyën që të gjithë. Bëra një risotto me birë. E kam marrë vesh gjithë Shqipëria që kam bërë një risotto me birë tje. Ndoqa. Po që duhet interesante. Nuk e kisha provuar në të njëherë dhe duhet shumë interesante. Nuk e kisha provuar për të gatuar. Shpesh herë edhe kuzhinjerë, bojnë një recetë, e vëhatë e vëhatë i hedhë Po! Nuk e bërë më zikohë, më banë atë si më ke bërë. Atër si më ke bërë para të sakosh. Atë gjeje si që e ke bërë dhe. Po si më banë mund, më thuaj që ato, të ndimoj unë, okej. Si më banë mund gjitha këtu receta, seriosisht e kam. Si arrin ti më bashkëmën. Se unë e shofë që ti nuk punon me këshu me të shkruajtur. Nuk je me receta të shkruajtura, e tjere tjere, me gramatur. Si arrin njëri ju dhe arrin në këtu pikë që zdo recet e mbanë mund në atoj forme sa nuk kemë nevoj të jedhësht një sy po të arrin të skorë në mund. Po bon 20 vjetë alë vënd. 20 vjetë jo kënë pak, no? Në kënë pak. Eja, vërtete, vërtete, 20 vjetë kënë pak. Se janë asë pak pak. Mhm, tani. Kusim për zavatet një me një. Të javë një skuqet e vogël. Po. Letë. Nuk ka si që në të skuqet një me një vetëm, skuqet shumë e vogël. Shumë pak. Shumë pak. Po se janë edhe pak delikate, me thëmë të drejtën, si produkte. Që do të thotë, aty është kërpudha, aty është kumbulli jeshil, është karota, që do të thotë janë delikate, nuk durojnë shumë. Ja. Po specit? Edhe specit e hedhëm tani. Si do e grim? Kubik të veqim. Me kubik, ok. Ti presim i farë masit e vogla. Si të zinë edhe me shpet. Shpet si kuq. A shumë i mirë për super. Më thënë, ne do preferonim që ju ta përdojnë një specin e kuq sot, por, tani nëse keni specin e kuq, përdojnë një dhe jeshilin, po ke supa me thënë drejta, ne ka pak lezetin e të kuqes. Edhe kolorep, edhe është... Jo, edhe shien e ka më të mbutë. Shien e ka më të mbutë. Tani të selinos. Selinos. Po i merë pjesën e shyshe. Nuk qohët damë edhe ja. Të më thoni, morëm edhe pjesën e fletëve. E fletëve. I transojmë pak. I transojmë të pak. Kur ta kene grafikën një lutëm regjia, me njoftoni që të japim edhe për bërësit si që janë. Edhe i themi me bashkarishmi të gjithë shikuesi që janë të kena ndjekur për bërësit që duhet për të realizuar këtë recet. Fantastike. Një recet shumë e mirë, një sup me mishë të thatë ose me pastërma. Që jemi duke realizuar me Shef Avniun, Shef Avni Regjën, që kemi sot në studio. Tani, ndërko që shqipim... Brokullin duhet të shqikojnë mirë si brokulli... Brokulli është i poshtër, por shumë i mirë. Êshtë pak i poshtër. Êshtë poshtër kuptimin e mirë të fjallës, dhe mos da e mirë në këshu për tenës. Êshtë pak i poshtër. Sepse brokulli ka një specifik, është duke qenë sërë shumë i ngjeshur, mund të ketë papasër tira, brënda, dhe duhet pastruar e duhet parë shumë mirë. Parë shumë kujdes. Duhet shumë kujdes të brokulli. Brokulli të tërpërën nga jihë. Ashtu, o? Të ka ndodhën të njëherët për shumë që të tjetë anash kaluar. Ja, ja, ja. Nga të tikë në dorë. Ja, ja. Ja, e pash mënyrën se si ti e pe, se si e hape. Brokullin s'ka shanset të të kalojnë të një që. Që së shpundi botës mëse edhe kalonë, se njerës jemi, nuk ka problem, po. Gjithës e si. Zdu të me ndohë. Nuk duhet me ndohë. Edhe me edhe brokullin.
Shefam Niu, do të pyet se tani do të shkruaj pak rastin, do të bëj edhe intervistë duke që gatuaj, pse jo? Çfarë shefi je ti? Që do të thotë, je nga ata shefët që vërtet në kuzhinë, që uluret? Jo, më thon vetëm. I ka frika punonjësit kur vjen ti apo? Jo, nuk kam qef ashtu. Po jam këtu më shumë. Po pse? Sa ashtu duket sikur funksionon më mirë, sikur njerëzit kuptojnë më mirë. Ai po hinë me frikë me lloj bërtit ashtu si duke bërtit. Mhm. Ish të dhikë nga dora, o pret dora. Sa ti ishme vrat atë pret ishka. Op. Ja vot gjeni, bom. Po mirë, po ca shepa të tjerë nuk e kanë këtë koncept jo, ti. Jo, disa thajnë edhe pjata. Pra. Por ke thënë ndonjë pjata ti kushin? Ja, shumë vallë. Po se të dhim se ty, se i ketua të. Ata që të kam të vetë, atë ka përshqitjen. Okej, okay. Tani, ripër në... Duhet me shefi po së bërtiti, edhe duhet me bërtiti në herë. Po jo me qenë atë jashme. Jo dhe në atë pikë. Ja. Në regullë, gjithë se si. Përsërisim edhe njëra ato që pa kemi bërë të pjesa e supës, po shtonë pasterman. Ora, me lojnë një su pasterman, ti mua, që shkjo? Prita. O, së të ma. O, së të ma. Shumë mirë. Shumë mirë. Pa s'ka marrë malli. Kjo do dhe këtë verë se... Po jenë pikë sa balë, ba. Jenë pikë sa balë. Du të marrë me kalu nga ti pas ta. Ti ta shtoj ma shtu si shduhet, dhe në fund. Atër! Se një mund t'i shtoj më ujtën kësaj? Pa, ujtën nëzit, ja kam bu shumë me një. Ujtën nëzit, no, shek? Pa. Ndërkohë që ne do i hedhim edhe ujin. Ujin e ketë në nxehtë, hidhi sa të duash ti. Dua që të shohim bashkarisht edhe recetën për bërësit që kemi përdorë për supën e mrizit. Kja supë e shpejtë, se dhe të produktet që janë bënda, zihen shumë kolaj. Për sa mund bëhet gati kjo për shumë? Kjo bëhet për 15 minuta, 20 minuta. 15 minuta, 20 minuta bëhet gati, shumë mirë atë. Tani do lexojm pak për bërësit. Pra po bëjmë supë mrizi në këtë pjesë të programit, në pjesën e parë të programit për ditën e sotme. Duhet për ta realizuar këtë recetë 50 gram mish i that pastërma, po që nga tropoja nuk quhet. Se bëj shaka. Duhet quhet, se e bëjnë edhe një jug shumë të mirë. 3 karrota. Duhen 2 speca të kuq, 3 korpudha, 40 gram pana, 2 rrënjë selino, ku mos harroni faktin që morëm edhe pjesën e gjetheve. Duhet gjithashtu një kungull, brokoli, majdanoz, vaj ulliri. Pra këta janë përbërësit për të realizuar, po? Edhe krip. Edhe krip. Po. Kripën pa tjetër, po kemi kripën, pëse ta sillu kripën. E kemi diku kripën. Se po më sillu se qërë. Jo, jo. Jo, jo, e kemi kripën diku, po do t'a gjithë se zbën. Kripë është kjo? Se nuk e pas kam atë kripë është, ja. Do më? Jo, jo, bo, një aftar. I hedhem edhe kripën dhe e rithejmë edhe njëherë çfarë kemi realizuar. Se deri tani kemi kuptuar që kjo supë është shumë e thjeshtë për të realizuar. Mjafton që ju të keni përbërësit. Pana kur i hidhet? Në fund. Në fund fare. Pak në kohë kur dëshëve, edhe jepi valë edhe. Bëhet dhe pa panën? Edhe pa panën. Nuk është se ja, është nuk është kusht, ja. Shumë mirë atër. Kemi realizuar supën. Ja ta themi edhe një herë, ndërkohë që duhet keni të dashur kolegët e mi në regji, duhet keni edhe një klip për këpudhën, mos gabofsha. Edhe duhet ta japim vetëm pas pak, se duhet të themi edhe disa vlera fantastike që këpudha ka. Por ripërsërisim edhe një herë atë çfarë ne kemi bërë këtu. Pra, është një supë shumë e thjeshtë. Mjafton që të keni përbërësit e duhur, që të keni, çfarë keni nevojë? Piper, ka sjell kënodi. Oh, sa të duash ka. Vetëm për piper, për erza nuk vuaj më asnjëherë. Duhet të keni kungullin të cilin duhet ta grini në rende. Po në rende duhet grini dhe karrotën. Po në rende keni ka grir, jo, vetëm të dyja janë në rende. Pastaj sigurisht kemi grir edhe është me të rrotulluar. Jo për të rrotulluar, është eksaktësisht ashtu. Na e ka komplikuar pak duket në pamje të parë, por është një ndihmë shumë e madhe, me thënë të drejtën. Ndërsa pra po thoja, për ta përsëritur edhe një herë recetën, ato çfarë ne kemi bërë me Shef Avniun. Kjo është receta e parë. Kemi edhe dy të tjera për të realizuar, mos e harroni këtë fakt. Filet. Fileton. Po, edhe një filet. Pastaj. Po.
Domethënë, sa ta shpjegoj këtë, pastrojmë këtë, shohim klipin, ne. Po. Heqim këtë, sjellim fileton edhe i realizojmë gjëra shumë të mira. Edhe një recetë, pra jo dy receta, edhe një recetë. Jo dy, nuk e di, po tani çfarë të bëjmë në shkreti kur është Shef Avniu në studio, vetëm të hahet. Nuk është e vështirë që mos të durosh. Megjithatë, po thoja pra, më lejo që ta përsëris, Shef, ato çfarë ne kemi bërë në këtë moment, e themi për gjithë shikuesit, pra, karrotën 1. Atë kungullin 2 i kemi kaluar në rrethë. Po. Brokoli kemi prerë, po? Në thik, in edhe qepën. Edhe selinon. Edhe selinon. Selinon duhet ta prerim të gjitha sepse pse ti lëm me shku? Dom, normale, pse? Duhet përdorur është shumë e mirë. Pasi i kemi grirë, kavardisen i kemi bërë këtyre për perimeve, po, bashkë me qepën. Kavardisen të lehtë. Me pak vaj ulliri. Po. Dhe kanë marrë atë kavardisen e lehtë, kanë marrë atë shijen interesante dhe më pas është shtuar, çfarë është shtuar? Kemi shtuar specin, apo jo? Specin në kuq. Dhe kaq. Ujin pastaj. Ujin. Ujin. Kripin, piperin. Kripin, piper dhe mishin e thatë, mos harrojmë mishin e thatë. Kjo është një supë të cilën ne nuk do ta kalojmë në blender, që do të thotë është një supë e cila do bëhet në këtë lloj forme, pra pa e kaluar, pa u shkrirë të gjithë përbërësit, sepse na pëlqen që përbërësit që kemi përdorur të jenë përbërës të dukshëm. Përgjithsisht është mirë në restorante. Në restorante i kërkojnë njerëzit, kanë filluar të ndërgjësohen dhe i kërkojnë këto produkte të duken, ato që konsumojnë. Po janë me shije, po unë i bëjnë dhe të në... Jo, e, ok, pa tjetër. Po këto mi kërkojnë më shumë, sa më kërkojnë shumë. E pa të praktiku sa ko, edhe më thë një e po patë më si, më si për e në parë, si për e në ok, them. Cila nga supa që ti realizon është më kërkuar të kërësorantë të ishë? Po më shumë kjo është, që më kërkojnë, edhe e pulës. Edhe supa e pulës. Po. Të dyja janë më të kërkuarat. Po. Pase bëjnë edhe një supë tjetë me... Kështu gjera tegra. Me hithra, me si... Supë me hithra? Po. Wow. Me hithra, me disa lepoda, si bëj vetë. Ato kalojnë në blender, kam përshtu. Po, ato po se janë pak të vështira për të lënë në formën e tyre originale. Do të thonë, këto janë tre supat që ty ti kërkojnë më shpesh. Kjo që nga shumë interesante, por ama pas ka një element të cilin duhet ta ketë se zbën mishin e thatë. Mishin e thatë, po se thatë mishin e thatë. Mishin e thatë është kryesori. Është kryesori. Është një element shumë i rëndësishëm për ta bërë pra këtë supë. Na jepni edhe një herë grafikën. Ju lutem, shohim edhe bashkëkarisht edhe një herë atë çfarë kemi bërë. Ato çfarë duhet për të realizuar, atë është. Pra, e para shumë shpejt me një shpejtësi skëtere nga shefi i unë i dashur Avni Rexha, që kemi në studio sot, e që të gatuaj për ne, kemi realizuar supën e mrizit dhe në është dashur për të realizuar këtë recet, 50 gram mish i thas, ose thonë ndryshe, pastërmaja, për gjithu që jemi nga jugu, se ne nga veriu e quaj mish të thas, dërsa në jug quhet pastërma. Dhe në jug bëhet shumë e mirë. Shumë vjen. Pastërmaja, ka ca zona në nga Leskoviku për shëmull që të të them. Leskovik, Korqa. Korqa, pa tjetër. Po po the Leskoviku, se po the Korq, zërë se ke thënë Korq, Resek, Leskovik, ato të treja aty njësoj janë po thuaj se. Ndërko, duhet për të realizuar këtë recet edhe 3 karota, duhen edhe 2 speca të kuq, duhen edhe 3 kërkuda, duhen 20 gram pana, 2 rrënjë selinoje, duhet gjithashtu një kungull, brokoli duhet, pra varet nga sasia që do bëni, për sa i përket degëve të brokolit që do të merrni. Duhet gjithashtu majdanos dhe vaj ulliri. Këto janë përbërësit që duhet për të realizuar supën e thjeshtë të mrizit. Tani, ne kemi përdorur Shef Avniu, se unë në program flas shumë, s'kam zhbëj këtë punë kam të flas, që ti të kërkoj ndjesë që her pas here më duhet të shkputem nga ty për të folur me shikuesit. Alban, unë jam mësu në punë gjithë jetën edhe nuk plasë shumë kërë punaj. Jo, shumë jetë. Kjerë nuk ashtë e mirë, bënim me si janë të rizit. Ty të plasin pjata, ti e regullë, ti nuk ka problem. Në këtë momente, si që lejmë roba dhe pakëm për para, do të shohim një klip. Një klip i cili na informon përsa i përket pjesës kërpudhave. Ne në këtë supë, pra në supën e mrizit që bëri Shef Avniu, përdorëm kërpudhat, ka filluar tashmë supa dhe të zjej, në duke në të burzët e para. Përdorëm kërpudhat të cilat janë fantastike dhe kanë vlerat të jashtë zakonshme, sidomos vlera proteinike, dhe kjo është shumë e rëndësishme për ta thënë. Është i vetmi produkt i cili ka shijen e mishit dhe nuk është mish.
kjo është gjë më interesante. Dhe është i vetmi produkt të cilin vegetarianët të cilët kanë vendosur të heqin dorë nga mishi, edhe veganët, pse jo, mund ta përdorin për t'ju kujtuar ose për të mos ndjerë mungesën e mishit. Kështu që vlerat fantastike të kërpudhës vinë në këto momente me anë të klipit. Ndjek. Kërpudhat janë një nga ushqimet më të mira që mund të kesh në frigorifer. Kërpudhat mund t'i gatuash në supë, mund t'i fusësh në oriz ose makarona. Ato janë të vetmet ushqime jo shtazore që kanë shijen e mishit. Në botë ekzistojnë 10.000 lloje kërpudhash. 50% e tyre janë të pangrënshme. 25% e tyre janë të ngrënshme. 20% shkaktojnë sëmundje. 4% kanë shijen më të shkëlqyer që mund të provosh dhe 1% janë vdekjeprurëse. Kërpudhat shqiptare nuk mbulojnë as pak nevojat e tregut me këtë produkt dhe mbetet më tepër pasion i mbledhësve sesa i aktivitetit tregtar. Po, pse janë kaq të mira kërpudhat? Në mungesë së dritës së diellit dhe suplementeve që mund të ndihmojnë, kërpudhat janë mënyra më e mirë për të ngritur nivelin e vitaminës D në trup. Kërpudhat janë gjithashtu burimi i vetëm vegetarian i vitaminës D. Kërpudhat janë një burim i mirë i vitaminës B që na ndihmon të marrim energji duke shpërbërë proteinat, yndyrnat dhe karbohidratet. Për më tepër, kjo vitamin luan një rol thelbësor për sistemin nervor. Beta-glukanët që gjenden të kërpudhat fuqizojnë imunitetin dhe japin rezistencë më të lartë ndaj alergjive. Seleniumi dhe ergothienina që gjenden të kërpudhat mund të ndihmojnë në mbrojtjen e qelizave nga dëmet e shkaktuara prej sëmundjeve kronike. Konsumatorët zakonisht blejnë kërpudha të kultivuara. Ata që njohin kërpudha kanë fatin të hanë kërpudha të egra, shija e të cilave është e pakrahasueshme. Po cilat janë disa prej llojeve më popullore të kërpudhave të ngrënshme? Shampinjon, krimini, shiitake dhe majtake, enoki, oyster, beç e të tjerë. Vlerat shëndetësore të këtyra kërpudhave ndryshojnë në varësi të mënyrës së gatimit dhe temperaturës së ruajtjes. Sa më ngrohtë të jetë temperatura e ruajtjes, aq më i shpejt është procesi i çngjyrosjes së kërpudhës. Ky proces nënkupton që kërpudhat po humbasin shpejt vlerat e tyre shëndetësore. Nëse kërpudhat dëshironi t'i ruani nga 6 deri në 8 ditë, atëherë duhet t'i ruani në një temperaturë prej 3 gradë Celsius. Kërpudhat kanë në përmbajtjen e tyre selenium, zinc dhe mangan. Të tre këto minerale janë antioksidantë të fuqishëm, të cilat i bëjnë mirë zemrës dhe e mbrojnë atë nga një sër sëmundjesh. Shumë mirë. Unë besoj që e keni njohur tashmë kërpudhën në detaje, keni mjafton që ju të zgjidhni ato që duhet të t'i konsumoni. Ndërkohë, sheva vini ju më lejo të përsëris edhe njëherë për gjithë ata që mund të jenë zgjuar në këtë moment, sa vonë që jeni zgjuar, dhe të vazhdojnë të qëndrojnë me ne, sepse ne po realizojmë me Chef Avni Regent sot dy receta. Receta e parë është duke u zier tashmë. Në gjithë pjesën e parë ne e kemi përfunduar, tani është pjesa e zierjes, që kam përshtypjen edhe një 10-15 minuta do për të zier, pastaj do filloj servirja, ku janë dy elemente të cilët ne nuk e kemi përdorur akoma për supën, që është pana dhe majdanozi. Pra, që janë dy elemente për servirje, për çdo supë. Tani, atë themi edhe një herë përbërësit. Do ishte mirë, kam përshtypjen unë, se një ndër elementet kryesor që duhet patjetër për këtë supë, për supën e mrizit, është pastërmaja ose mishi i thatë që duhet diku tek 50 gram. Ndërkohë që duhen gjithashtu edhe 3 karrota, duhen edhe 2 speca të kuq, 3 kërpudha, 40 gram pana, 2 rrenjë selinoje, 1 kungull, brokoli, majdanoz dhe vaj ulliri. Të thjeshta. Të gjitha janë produkte që gjenden shumë thjesht. Tani pastërmaja, me thënë të drejtën, tani mos jemi edhe realist, pastërmaja kushton pak. Është pak e shtrenjtë. Por njeriu ja lejon, po ju mos merrni gjysmë kile pastërmaja, por merrni 50 gram. Merr pak. 100 gram. Dorë. Për dorë dhe nuk ju kushton të shumë, se realisht ka të lezetin e vetë i shton shumë shije. Jep shije shumë. Tani, ka ardhur momenti që ne të realizojmë recetën e dytë. Ose ta nisim, ta quajmë, se kam përshtypjen duke parë minutazhin nuk na del koha, do ta vazhdojmë në pjesën tjetër recetën e dytë. Por çfarë do bëjmë në këtë pjesë të programit? Shiko, do bëjmë një ndryshim të vogël këtu. Edhe për efekt televiziv, këtë supën e cila do zgjidhet ta kalojmë këtu dhe këtë këtu. Dhe këtë do ta ndezim në maksimum dhe jemi shumë në rregull. E merr veten apo çfarë ajo? Çfarë do bëjmë tani, shef Avni? Tani do pastrojmë filetën. Do bëjmë një recetë, kam hallin e recetës, çfarë recetë është kjo? Kjo është filet e viçi.
Edhe kjo është shumë e shpejt. Sepse filetha piqet shpejt. Shumë shpejt. Do e kaloj vetëm tigan apo dhe në furrë? Keni punë në furrën? Jo, s'do kaloj në furrën. Keni fare punë në furrën, no? Vetëm në tigan. E unë e bënë, nuk e bënë atë rëmbiku, ma punë në furrë me djallë, me zjera. Do e bënë vetëm thjesht në tigan, ushqim të shpejt. Okej, shumë mirë, në regullë. Me qa do e shoqërojmë? Qa do e hedhim? Këta do e shoqërojmë me, vetëm me rukullë. Edhe me pak parmigjan. Po. Dhe bëjmë me i salsë të letë të vogëlë. Me qëfarë? Me verë bardhë, dhe shumë verë bardhë. Po limoni për që në duhe? Limonën e shëqëru... Apo në cishë shëqëruse? Po. Okej, në rrëmë. Mirë. Mishë do limonë. Fidojmë pa unë burko. Bëjmë pas të një mëne. E mishit. E mishit. Ta një duhet keni pa kujdes me mishit. Ta zi, mirë. Te kasapi i lagjes. Te ka i që pëlqenë më shumë. Ja, sa i mirë është. Këta e presim, mund të bëjmë një sopë të mollë, po dhe presim në feta e dhe bëjmë komplet filetën. Të gjithë filetën, në rrejtë. Do të marinojmë me? Me kripë, piper. Të të sjedhë një gjithë se kjo nuk është praktike fare? Po s'ki praktike, po edhe kjo me qenë mishi butë edhe është ti. Së është praktike fare kjo? Jo, së është praktike për kripën. Po, për kripën. Që pra ndaj, disha të të androja se kjo është shumë bajtëse. Marve e shumë pak nëse kini shumë. E, kemi këtë. Vetëm folë. Filetha është mish i butë edhe me dorë hapet. Marve. Vajnë në lirë. Kjo bëhet edhe në zgarë, ka qefin. Ashtu, e? E po, duhet me ndojmë të shtojmë zgarën në këtë studio. Pse jo, se na pëlqen. Ja, të të është mishi. Unë me qenë se mora këtë e bërë të tërë mishin. Kjerën krypën. Edhe piperin. Piperin, po përse i kaluan prap teme? Po, po, atyre. Ja, dhe kësh, po. Për da, ti hajë dhe piperin? Për kërë dhe. Se pas kam qef. Mirë, se do shkojmë tani të këdori, jo? Do bëjmë një paus tani me Shef Avniune. Po. Pasi është rada e DCTV-s. Sa është ora eksakte shumë mirë është. Ora është 19 minuta, kështu që do të kalujmë të DCTV-a. Dori, si qdo ditë tjetër, shtjell ofertën e radhës për të pare dhe ofertat e kompanisë DCTV dhe me njerë, pasit kemi përfunduar me Dorin, do rikthehemi në këtë pjesë tjetër të programit për t'ju treguar procesin e gatimit të recetës së dytë, po t'ju përsërisim të recetën e parë, po t'ju servirim të dyja, kështu që vazhdoni, qëndroni me ne. Shkojmë tek Dorin.